Kjo e shtun do të mbetet gjatë në kujdesin e trajnerit vllaznis Tomas Bërdajç. Ai do të festojë ditëlindjen e tij të parë në Shkodër dhe 46 vjetori i tij i ka sjellë në fakt shumë surpriza nga tifozët dhe jo vetëm. Vetë ai, edhe në konferencën për shtyp, është shprehur i lumtur dhe i ka falendëruar të gjithë për urimet e shumta, por nga ana tjetër, është ndalur tek ndeshja e radhës me Kastriotin, për të cilën ka thënë se skuadra duhet bëjë shumë kujdes në fushën e lojës. Faleminderit for the wishes. Dua t'i falenderoj të gjithë për urimet. Shpresoj që edhe ju të jeni mirë. Ju duhet besoni dhe ju falenderojmë për bashkëpunimin që keni me ekipin. E rëndësishme është që jemi të gjithë të shëndetshëm. E rëndësishme është që shëndetit jetë primar sepse shumë vet kanë humbur jetë në këtë periudhë pandemie. Nëse jemi mirë, çdo gjë tjetër rregullohet. Ne duhet të mësojmë për çdo momenti. Kanë ikur 15 javë dhe kemi ulje ngritje. Duhet të mësojmë për këtyre situatave dhe t'i kalojmë. Për kratra një të Bërdajç në konferencën e sot me përshtyp, ka qenë dhe me sfushori Herald Marku, i cili është shprehur se vllaznia ka vlerësuar maksimalisht kundërshtarin e rrallës dhe ndaj tij nuk duhet gabuar, sepse vendi i parë ruhet duke fituar ndeshje të tilla. Është një ndeshje e vështirë kundër një kundërshtari të fortë. Unë kam qenë pjesë e Kastriotit, kam shumë respekt për klubin, sigurisht edhe drejtuesit, sepse më kanë mbështetur, por që ne nesër futemi për të bërë më të mirën edhe për të marrë fitoren. Po kalojmë një gjendje të mirë edhe në lojë, por edhe jashtë saj. Kemi një atmosferë shumë mirë që mbizotron te ekipi jonë edhe do të vazhdojmë që të mbajmë këtë ritëm. Këtë shënoj do të ishte një kënaqësi pavarësisht se edhe në qoftë se shënoj nuk do të festojnë shenjë respekti. Ne i marrim kapitujt me radhë, kështu që nuk duhet të mendojmë për diferencat, po thjesht përqendrohemi tek ndeshja dhe të bëjmë atë që ne dimë të bëjmë më mirë. Rivali më i fortë është vllaznia, sepse ne po të bëjmë më të mirën tonë, do të tregojmë që kemi një vazhdimësi dhe mund të bëjmë shumë mirë. Nuk duhet të jap një emër, sepse gjitha ekipet kundërshtare janë të forta, por unë besoj tek forca e ekipit tonë dhe mendoj që vetëm ne jemi ata që do mund të arrijmë, ose në rast se ne do gabojmë, gjithçka do prishet. Ndeshja Vllaznia Kastrioti e vleshme për javën e 16 kategorisë superiore do të luhet të dielën në orën 16:45 në stadiumin Loro Buriçi.